家里被拉了个水送到这里，要不要用？Gati? Gati jeni. Zonja drejtore, çfarë ka ndodhur sot në kopshtin Tafil Roli? Thjesht është ka është konstatuar nga edukatorët një humbje e tapeti dhe është lajmëruar policia dhe kaq. Nuk kemi asnjë lloj problemi, kopshti vazhdon normalisht, është mbushur me fëmijë. Thjesht unë nuk mund t'ju fus brenda për shkak të situatës, nuk na lejohet dhe kemi me komunitetin kemi marrëdhënie shumë të mira, janë shumë korrekt. Kemi mbështetje nga ata, kështu që nuk e bendoj që është problem. Mua thjesht për të zbatuar disa rregulla që duhet të ndjekim ne si institucion shtetëror, lajmërova policinë. Faleminderit.